Njerëzimi e njohë dhe përvetsoj qytetrimin e vërtet në sajtë të profetit Muhammed a.s. Jeta e ti në një harmoni të plot, si tingujt e një melodie hynore, të folurit si një poezie përkryer, lakonik dhe bindës, e bëjnë atë të pakrahasueshëm dhe shembullin më të përkryer. Ai është simboli i mëshirës dhe i dashurisë. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, pase në Medinë, në jetën tregtare, sundonin hebrejt dhe të krishterët. Për ta kapërcyer këtë sundim të tyre, i dërguari i Allahut urdhëroi që në një vend të veçantë të ngrihej tregu i muslimanëve. Aty e tutje, muslimanët do ta bënin tregtinë e tyre. Do të shisnin e blinin në tregun e tyre. Kjo do të siguronte edhe hyrjen e muslimanëve në tregti dhe fuqizimin e tyre, edhe ngritjen e tregut të tyre. Në këtë mes, do të jepte fund edhe sundimit të jo muslimanëve në treg. Dhe kështu u ngrit një treg i ri. Muslimanët filluan të bënin tregti mes tyre. Autorët bibliograf shënojnë këtë. Shumë shpejt, hebrejt arritën të mos bënin më dot tregti në tregun e Medinës. Po, në tregun e muslimanëve, askush nuk konkuronte dot më me muslimanët. Fundja, kjo ishte edhe ajo që synonte i dërguari i Allahut. Muslimanët nuk do të nënshtroheshin askujt, nuk do të vareshin nga të tjerët. Allahu Xhela Xhelaluhu nuk do të pajtohej me depersonalizimin e muslimanëve. Besimtari duhet të jetë vetë ai, duhet të qëndrojë mbi këmbët e veta, duhet të ecë me këmbët e veta. Duhet të kap me duart e veta, duhet të shoh me sytë vet, duhet të flas me mendimet e veta, duhet të jetoj sipas ideve të veta dhe duhet të ruaj patjetër identitetin e vet. Ja, këtë realizoi dërguari i Allahut në Medinë, paqja qoftë mbi të. Sapo arriti në Medinë, profeti përhapi një deklarat. Këtë deklarat të përgatitur nga i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, me të arritur në Medinë, juristët e quajnë kushtetuta e të dërguarit të Allahut. Shumica e parimeve që përmbahen në deklaratën e të drejtave të njeriut, përmbahen në këtë marrëveshje ose kontratë sociale të dërguarit të Allahut. Me të drejtat që u njohu të krishterëve dhe hebrejve, ai realizoi një afërsi dhe njësim të tillë mes Medinasve të tre besimeve, saqë i tërhoqi ata pas vetes, duke i shkëputur nga Bizantinët, Sasanidët dhe Kurejshët. Kështu, për shumë kohë, çifutët jetuan të qetë e të kënaqur nën pushtetin dhe mbrojtjen e muslimanëve. Nga tërëstari i madh i periudhës së Medinës, hipokriti i famshëm Ubej ibn Selul u përshkruan kështu shqetësimet e veta Qureshëve. Për ne, ardhja e tij në Medinë dhe përhapja e fesë së vet nuk përbëjnë rrezik. Rrezik është largimi i të krishterëve dhe hebrejve nga afria me idhujtarët dhe tërheqja pas vetes. Ky është edhe kërcënimi i vërtet për ju. Sistemi dhe kushtetuta të hapura ndaj paqes, për shumë kohë ose më sakt, derisa u shkelën prej tyre, u bën pretekst qetësie edhe për ta, edhe për muslimanët. Për shumë çështje, hebrejt i drejtoheshin të dërguarit të Allahut dhe mbështeteshin në gjykimin e tij. Me të vërtetë, librat e hadithit tregojnë se ata, në çështjen e vjedhjes, në çështjen e dënimit ekuivalent me fajin, në çështjen e adulterit, i drejtoheshin të dërguarit të Allahut. Nga kjo kuptojmë se, po të liheshin vetë atyre çështjet e tyre, ata u drejtoheshin gjykimit të muslimanëve, sidomos pse në atë mes ndodhe i dërguari i Allahut, nga që muslimanët i njihnin për më të drejtë e më të aftë në gjykim. Burimi i shenjtë që do të bëhej në të ardhmen instanca qendrore e njerëzimit, qysh ato ditë kishte filluar ta bënte të ndjehej se ishte instanca qendrore e drejtësisë. Ja, kështu, me një të rënd të dorës, edhe çështja e hijretit, emigrimit, zgjidhej, edhe muslimanët brenda një jete të qetë, humbtonin rrugët për t'u hapur në botë.